Ky është Elis Suçi, 30 vjeç. Në këtë foto të siguruar nga Report TV, i riu sapo kishte grabitur me armë, një sasi prej rreth 100 mijë lekësh, në pikën e postës shqiptare në Kamëz, kur ora shënonte 14:20 së hënës, me kapel të bardhë, me mask anti-Covid dhe me qesën me para, Suçi largohet pas grabitjes dhe i shpëton arrestimit. Policia arriti ta identifikojë përmes kyçyrjes së kamerave të sigurisë, përmes së cilave identifikuan edhe një tjetër bashkëpunëtor të dyshuar, i cili u arrestua. Algirt Kurti, 20 vjeç, u zbërthye përpara hetuesve, duke treguar planin e mikut të tij për grabitjen, por nuk pranoi se ishte pjesë e tij. Po qëndroja para gjimnazit të Kamzës, Elisin e gjeta aty tek posta dhe kishte vëzhguar lëvizjet e punonjësve. Kur shkova të takoj, më tha që do të grabisim postën, unë nuk kam marr lek, dhe kur Elvisi ka hyrë brenda për të kryer grabitjen, po e prisja jashtë. Kemi qenë në këmbë, jo në makinë. Në momentin që Elisi ka dalë jashtë, kalova në krahun tjetër të rrugës nga ana e gjimnazit. Më vonë kam shkuar në institut për të lënë një porosi tek një miku im. Nuk jam takuar me Elisin dhe nuk kam folur me të. Thjesht kam pasur dieni për këtë ngjarje. Por hetuesit nuk janë të bindur me deklarimet e Kurtit. Sipas burimeve përmes kamerave të sigurisë, është arritur të aprovohet bashkëpunimi i dy të rinjve për të kryer grabitjen dhe prandaj u arrestua. Ati ju sekuestrua celulari dhe rroba me të cilat mendohet se kanë pasur veshur kur kryen grabitjen. 20 vjeçari i prangosur nuk ka treguar detaje se ku fshihet miku i tij. Elis Suçi ishte i shpallur në kërkim më herët për vjedhjen e një marketi. Në njërën prej tentativave të policisë për të arrestuar pranë gjimnazit Ibrahim Rugova, në 3 mars të këtij viti, ai guxoi dhe qelloi në drejtim të tyre, por për fat të mirë pa shkaktuar dëme dhe u largua. Gjatë momenteve që hyri për të grabitur postën, ishin tre punonjës, të cilët i kërcënoi me armë.